Ok, jo, kam, një cigare kam. Kur e po more mëngjes? Mhm, me ilaçet. Gjon që bëri muje? Ka dhe frymë, tu. Ai e. A zema. Ai tip. Ke drejt o shpirt, pa ku e shef si e shef si bëjnë cigare, valla. E kanë e kanë nda si muhabet me gjithë shqiptarët. Jo, nuk e kanë nda. E kanë nda me një me të dyja gocat. Me që e ka thënë bore, e ka thënë. Hajde t'ja thot tani valla. Po ja ka thënë gjithë shqiptarëve, ç'është problemi ka se thotë. E kam ndarë me një me secila nga gocat. Inën e kam shoqe vlla, kam respekt. Stelinës i thash, jo, jo, pra, kjo gabimi jot, që thua kam shoqe. Nuk e ke shoqe. Që të bëjë, E ke konkurrente. Ue? Nuk e ke shoqe. Po edhe këtë dy shokë po, valla. Shoqe ti e ke pas atë. Po valla, edhe E ke pas, u puthët, nuk hy mo ke shoqëria. O zemra. Nuk mund ta quash shoqe. Si pse nuk ngele shoqe? Jo, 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 nuk është e logjikshme, sepse ka dhe ishin e vetëm mrena. Dëgjo Kejsi, o vlla ishin pse Të dyja gocat kanë ardhur mas meje, kap logjikën. Bravo. Prit, ta nis unë hap mbas hapi. Të dyja gocat kanë ardhur mas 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 meje. Po. Nuk ke fajde. Prit, po bravo. Ti thjesht Tani unë Stelinës, Stelinës e ke pa shumë mirë se çaj bota. Bravo. Dhe prap, hë më lësho, hë mos më lësho. Bravo. Tash unë nuk jam më kalamot merrem me këtë lloj muhabeti. Stelina merr për kot kur i përmend kur i hapin këto tema. Selina nuk e duro muhabetin. Tani, ideja është kjo. O vlla, dile tu jashtë edhe i thuj, gocë e dashur. S'kam se t'jap se gocë e dashur. Tjerëve, o zemra ime. Po jepe para të gjithëve, që ta kuptojnë ata që të mbyllin gojën, o vlla. Para gjithë shqiptarëve. Po të mbyllin gojën këto, o zemra ime. O vlla, këta le ta hapin ose vetë, po veten tregojnë. O zemra, a ditë se gjithë shqiptarët, o vlla, mund vjet keq për të se ndi prish punën. I ka rregulluar më vetë prish lojën. Ndi prish lojën. Vlla, le ta prishin që gjithë ata aty, nuk më intereson fare. Unë po, asaj vajze, asaj vajze i thash dje, Kështu siç më vazhdon ti, mua mos kërko më plak, ça të rri të bëj më unë? Kujt i bëj Selinës? Selinës valla. Po pra po ndaje sepse do ta ndash i afro, i afrohem largohu. Po shpjelim, i ke i qitim publik. Po ça të bëj valla le të dal. Po të du fort. Po e di mor jeta ime. Ti tjetër i ngatroj më fort. O zemër ta. Unë i thash o Selinës, o Selin, ndaje muhabetin. Ai bëri gjithë atë surprizë, po por edhe jo tani ça si bori tani. O zemra, më fali sekondë. Po si bi, ka lodhë false pra. Po ku e di unë valla? I ka drama. Nuk e ka fals. I ka drama. Nuk e ka fals. I ka drama. Ku dëgjoj unë valla? Po pse se pranon pra? Ça të pranon? Kesin. Pse se pranon? A është puna e tyre më shpejt dëgjon. Valla një herë, dy herë, tre. Po jo puna e tyre, është puna e saj. Pse? Është puna e tyre. Sepse i ka thënë një herë, dy herë, tre herë. Pse? Se ka frikë. Ça frike? Ka frikë valla. Ça frike? Ku di unë tash? Po valla ta ndaj që edhe tjetra. Ta di ça të bëj. Si më, ça do më ndame se ajo që i bona në studio, vlla. Ina, këto do, dramat. O vlla. Ajo, asaj i bëhet qefi kur të shef ty të mërzit edhe atë të mërzit. Bërë në rregull, gjë kesi. Ça të bëj unë, ça të bëj unë, kur unë bëra gjithë ato hapa, po. edhe marr prapë refuzime, dyshime, po i vlla. Okej, nesër është Prime, jo nesër. Ja thash dje, mor zemra ime. Nesër është prime. Para prime-it, do të çohesh në gom nga të gjithë, do i thush, po, Stelin. Jo, mo jo, jo, gjatë, do t'ja them gjatë prime-it, do plak, nuk rrimë po. të merrem me të gjithë ta, nuk kam nerva. Ta shohin të gjithë. O, la, do ta bëj, e kam bo plan, do ta bëj gjatë prime-it, nuk më intereson se si dal jashtë apo brenda. Okej, në rregull. T'i sqaroj 5 pika, o la, s'do rrimë tha të tru, do plak. Çao për të thonë edhe, e nda vetë muhabetin. O vlla, hyra këtu, Ina mund të jetë... O vlla, Ina mund të ketë ça doj. Ama dy gjona m'i ka thonë. Shiko jetën tënde bëj zgjedhjet e tua mos u ndiko po. fare nga unë e po. ka është në kamera po ndikohet ajo nga muhabetet e këtyre Po tjerëve. çfarë faj kam unë jam zalla, kam marrë për veten time këtu mbrenda. Po Sonte ndani gjona. Po jo sot o vlla, jo në prime. Kur të vi momenti dhe mos e diskuto me njeri këtë që të thash, se i du t'i kenë kështu përballë, gjitha dhe të rinë me gojën më. Po kry. A e kupton se ç'a bëhet?